Ministri pret efektiven që coptoj gishtat në protest, ina model për rininë tonë. Ministri I brendshëm, Leshaj, priti në zyrën e ti ina mukun efektiven e policisë e cila u kthye nga Turqia ku u mjekua pasi u plagos në gishtat e dorës, të më thënë, humbi gishtat në protestën e banorve të unazës së re para kuvendit në 29 torë. Leshaj shkrua në faqen e ti në Facebook se ina është rikthyer plot forcë, energji dhe vullnet për të vazhduar punën në polici. Ministri shton se e reja ina muka është një model do me thënës angazhimi për rininë e Shqipërisë. Ina muka u kthye të premten në mbrëmje vonë nga Turqia pasi u bë në përmjet një metode moderne mjekësore ngjitja e gishtave që kishte humbur në protest, pasi drejtësaj u hodh një kapsol.